Kohët e vështira të motit i ka ndërprerë sërish kërkimet për gjetjen e avionit të Malaysia Airlines i cili pretendohet se ka rënë në Oqeanin Indian. Zyrtarët australian ka deklaruar se aeroplanet ishin duke u kthyer në bazat e tyre ndërkohë që anije do të vazhdonin kërkimet. Të mërkurën zyrtarët malezian morën të gjitha pamjet satelitore të cilat identifikonin objekte të mundshme të avionit të zhdukur. 11 avionet të ushtarak dhe 5 anije ishin gati për të shkuar dhe kërkuar më shumë se 100 pjesë që besohet se i takojnë aeroplanit të zhdukur. Anullimin e operacionit të kërkimit për shkak të motit të keq e kanë bërë media autoritetet australiane të cilat po koordinojnë dhe operacionin. Ministri i Mbrojtjes i Egjiptit, Fidel Marshall Abdel Fattah al-Sisi ka dhënë dorëheqjen nga posti i ministrit duke bërë publike kandidaturën e tij për president të Egjiptit. 59-vjeçari ka qenë në krye të protestave të vitit kaluar si rezultat i cilave është përmbysur dhe presidenti Mohamed Morsi. Gjatë paraqitjes së tij, ai pranoi se Egjipti është kërcënuar nga terroristët, por ai premtoi se do të punojë që vendin e tij ta bëjë vend të sigurt. Pas shpalljes së kandidaturës, partia e Morsi Vllazëria Myslimane tha se nuk mund të ketë siguri dhe stabilitet në Egjipt në ndërveçje në Fidel Marshall Abdel Fattah al-Sisi. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry gjatë një takimi që ka zhvilluar me udhëheqësin palestinez Mahmud Abbas ka kërkuar nga ky i fundit që të zhbllokojë bisedimet për arritjen e paqes në Lindjen e Mesme. Kerry në Amman e ka realizuar takimin me Abbas për më shumë se 4 orë. Zyrtarët amerikan bisedimet e zhvilluara i kanë vlerësuar si konstruktive. Sekretari amerikan ka planifikuar për ditën e ardhshme bisedimet e tjera me Abbasin dhe me kryeministin izraelit Benjamin Netanyahu. Palestinezët dhe izraelitët kanë afat datën 30 prill, datë deri në cilën duhet të gjejë një zgjidhje.